Wala yaltafit minkum ahad, mos të kthehet kërkush mbrapa. Edhe këtu e kemi një porosi shumë të madhe. Nga njerëzit kanë prirje me thonë, sikurse jemi sot, veç në kohën e sot me në cilën po jetojmë, mundemi marrë me 10 shembuj qysh mundu me apliku çto wala yaltafit minkum ahad. Fillon dikush me thonë qëre këta vehabit, këta e në të pagun për Serbisë. Para mendo, paradoksi më i madh është me thonë që njerëzit që falen, njerëzit me mjekra e në të pagun për Serbisë. Pse? Për arsye se Serbia mas shumë ti i ka luftu qëta njerëz. Edhe mas shumë ti i luftan. Mirë po ja që dikush ka prirje me fol gjanat këtilla. Ndërsa, sikur kishim dash na me umar me qata njerëz që flasin si gjana, ish dash me thonë për kundrazi. Juve që flisni kështu ju pagun Serbia, për arsye se propaganda e juj është propagandë serbe e përkthyer me shqip. E keni ndëgju para 10 ditëve që ka qenë muftia në Interaktiv. Kur e përmendi për vehabizmin e për radikalizmin e ekstremizmin që e pyetja e gazetare, po tha 17 vjet tha Serbia u mundu çto më na nënvesh. Edhe s'arriti më na nënvesh tash ju veç e keni përkthyer shqipçit propagandë. Edhe është realitet. Është realitet. Lexo shtypin serb, edhe lexo një pjesë të shtypit shqip këtu në Kosovë. Kemi më e pas se e njëjta përmbajtje është. Veç që atje thuhet shkinisht, edhe është e shkruar me çirilicë, ndërsa këtu shkruhet shqip edhe është e shkruar me latinicë, po them kushtimisht, me shkronja latine. Vallahi e njëjta është. E tani çata hipokrita, çata munafika, çata i bën selula, i japin hala vetës drejt me thonë, këta janë antikombëtar, këta janë antiadhletar, këta janë të pagun për Serbisë, për kësaj, për asaj. Mirë po tash, a do të na me umar, a do të që me u bë pengesë për neve që na me ndal hapin ton, në asnjë mënyrë jo. Pse se projekti jonë është me i bë hajër vetës dhe njerëzimit. Nëse dojmë me 2 fjalë me përshkru ato që Allah Azza wa Jall ka kërku prej neve, është shumë thjesht. Na, do të thonë çtash me ardh dikush me të vet, çka po don ti? Ti çka e bën me gjithë këtë mjekër kështu? Çka u puna jote? Çka është ideja jote? Ti thua Allah unë e du hajrin për vete, edhe mundona krejt kanë një, e kanë se një me mujt ju bëj hajër. O kry mohabeti, 2 fjalë janë. E tash na çat hajër që dojmë me e bë, ja nisin njerëzit me leh, anash, njerëzit, qent ja nisin me leh, se qent lehin, gjatha se majtas, me ja nis tash na secilit me unale, me i thonë qyp, e kështu me radhë, vonov, nuk mundu me hecë, se do të më undar. E zban me undar. Do të me ecë për para.